Në Shqipëri, 20% e fëmijëve janë obez, ose e thënë më thjesht, rreth 50.000 fëmijë janë nën bipesh. Kjo është shifra më alarmante publikuar nga Instituti i Shëndetit Publik në 20 vitet e fundit, duke parë obezitetin tek fëmijët në rritje dhe si shkaktare të një sëmundjesh. Të dhënat e sotme, sipas studimit demografik Health Survey, tregojnë që mbipesha ke fëmijët është deri në masën 20%. Kjo shifër me moshën ka tendencë të rritet. Drejtori i Institutit të Shëndetit Publik, Enver Roshi, duke i referuar studimeve të bëra nga ky institucion, thotë se duhet ndryshuar rrënjësisht sjellja e prindërve ndaj mënyrës të ushqyerit të vegjëlit. Kjo nis nga shtëpia, qerthet dhe kopshtet. Dhe mesazhi që ne japim sot qëndron më shumë për nënat, për prindrit, në lidhje me edukimin e fëmijëve, në lidhje me ndryshimin e sjelljes ke fëmijët, për ato fëmijë që abuzojnë në ushqime dhe ulin ndjeshëm aktivitetin fizik. Ka një obezitet të shprehur ke fëmijët, një obezitet i shtuar, që në pak raste është edhe obezitet dhe ke prurës. Obeziteti është një ndër shkaqet që riskon të vegjëlit për të bërë me diabet, ku drejtori i SHP-s e sheh me shqetësim rritjen e numrit të diabetikëve. Popullata e diagnostikuar me diabet është rreth 60.000 veta, ndërsa shifra reale është rreth 120.000 të sëmurë diabetik.